ministre po shohë në distancë, aparatura moderne, shtretër të rinj, pajisje të reja. Do të demaskoj si servil dhe paft. Unë servil dhe i paft? Bërën vetë. Ta që ti vaskë, jenë qikë servil, pranoj e kritikë. Kjo godinë është bërë tashmë si shtëpia juaj, e gjithë që sotëja vini shpesh këtu, po alë juve në dorë të na prezentoni, ne dhe publikun që po në ndjekë. Drejta kurizin, se po thuesh ty që i shkretë. Do të lutem shumë. Një investim i munguar prej shumë e shumë dekadash. Pa fund. Dhe të themi të vërtetën, ky spital do t'i ofrojë shërbime terciare, pra të cilësisë së lartë. Oh, egzofshi, egzofshi. Shumë bukur. Ju paska hi. Faleminderit Alteo, është vërtet që është bërë si shtëpia ime e dytë. A më ha. Kjo dhe për faktin që vinë nga një eksperiencë pune në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza, por dua të them që gjithë kjo i dedikohet të gjithë ekipit. E paske mësuar përmandësh Londonë, si papagall.